Kryetaria e Bashkisë së Durrësit Emiliana Sako ka nënshkruar një marrëveshje me rektorën e Universitetit Aleksandër Mesiu, Ksanela Sotirovski. Kjo marrëveshje ka si qëllim bashkëpunimin ndërmjet dy institucioneve për realizimin e projekteve dhe aktiviteteve të ndryshme me interes zhvillimin e përbashkët. Kryebashkiakja Sako tha se nëpërmjet kësaj marrëveshje i hapet rruga jo vetëm bashkëpunimit institucional, por edhe mbështetjes për studentët në programe të ndryshme. Së bashku kemi nënshkruar një marrëveshje katërvjeçare midis Bashkisë Durrës dhe këtit universiteti si dy institucione, jo vetëm për të forcuar marrëdhënien dhe për të mbështetur institucionalisht njëra tjetrën me bashkëpunim, por gjithashtu për të mbështetur direkt studentët, 19.000 studentët e këtij universiteti me programe të posaçme, me mbështetje direkte për studentët e ekselencës, si dhe realizimin e kartës së studentit. Si fillim do të jenë këto projekte, më tej, duke qenë se kjo marrëveshje ka një afat 4 vjet, do të zgjerohemi dhe në programe të tjera dhe në projekte shumë herë më të rëndësishme, të cilat do t'i bëjnë mirë jo vetëm marrëdhënies tonë si dy institucione, por gjithë qytetarëve të Durrësit, të cilët do të jenë pjesë e tyre. Ndërsa rektoria e Universitetit Aleksandër Mojsiu, Ksanela Sotirovski, u shpreh se bashkia dhe universiteti janë dy institucione motor që bëjnë të mundur zhvillimin e qytetit. Këto dy institucione, pra Bashkia Durrës dhe Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës, janë dy institucione motor të cilët bëjnë të mundur zhvillimin e qytetit.